Një moment i gëzuar mund të them, edhe pse jemi ende përballë të panjohurave që na ka vënë Covidi, ky virus i ri i cili nga e hëna është konfirmuar që qarkullon edhe në Shqipëri. Unë dua që të ndaj këtë lajm me ju për të parën herë, pasi jo vetëm që propaganda në vazhdimësi në gjithë këto ditë kemi ndjerë të tërë vijon të jap lajme të rreme, por mbi të gjitha të nxisi panik të vazhdueshëm tek qytetarët, por edhe tek personi i sot. Në kampionin e parë të testimeve që ne kemi realizuar në Spitalin e Durrësit tek personeli mjek dhe infermier, duaj që të njoftoj që të gjithë testimet janë negative. Pra, në këtë kampion, testimet kanë rezultuar negative, do të thotë që mjekët dhe infermierët kanë punuar me të gjitha protokollet e mbrojtjes personale dhe sipas të gjitha protokolleve të cilat rekomandohen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, nga Instituti i Shëndetit Publik dhe udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë për trajtimin e rasteve të dyshuara me Covid. Ndërkohë që vijon kampioni i dytë i analizave, edhe përsa i përket pacientëve familjarëve, pasi një punë e madhe po bëhet në terren, në fakt në të gjithë vendin, përsa i përket hetimit epidemiologjik, përsa i përket investigimit të kontakteve, të rasteve të cilat janë konfirmuar me këtë virus, po mbi të gjitha një punë e madhe po bëhet në spitalet tona. Për të vlerësuar rastet, për të identifikuar në kohë, për të dhënë asistencën mjekësore, për të përcjellë pranë spitalit infektiv, i cili është një spital që është transformuar në një spital Covid dhe ofron të gjithë asistencën e nevojshme atyre të cilëve sot janë konfirmuar me rastet pikërisht me koronavirusin e ri. Ndaj, duaj që t'jap edhe një panoramë përgjithshme të testimit që ne kemi realizuar përgjatë gjithë kësaj periudhe. Janë 238 raste të testuara dhe 15 raste pozitive. Sot kemi testuar 84 raste, ndër të cilat 50 personel mjekësor dhe infermieror ku kanë dalë për rezultatet negative, ndërkohë që nga rastet pra të tjera janë 34 raste, të cilat 31 prej tyre kanë dalë negative dhe vetëm 3 pozitive, të cilat janë raste që lidhen me pacientin 0 dhe kontakte të para dhe të dyta, të cilët janë me njëherë futur në sistemin e vetë karantinimit që në momentin që kanë telefonuar 127-ën. Po bëhet një punë e madhe në territor, qoftë përsa i përket informacionit, qoftë përsa i përket shërbimit që po ofrohet në skuadrën ton të shëndetësisë, me personelin mjek paraspitalor, me personelin e epidemiologjisë dhe gjithashtu dhe me gjithë strukturat tona të spitaleve. Ndërkohë që dua këtu të them dhe është hera e fundit që do të merrem dhe do të përmend opozitën dhe Lulzim Bashën. Sepse në 24 orët e fundit janë 3 fakte dëshmi që hedhin poshtë propagandën e Lulzim Bashës. Maskat, Spitali i Durrësit, ku ngriti alarmin që janë infektuar mjekët dhe infermierët, dhe pajisjet e mbrojtjes personale, për të cilat ne kemi furnizuar dhe do të vijojmë të furnizojmë në vazhdim me pajisjet e mbrojtjes personale, sepse për ne mjekët dhe infermierët janë të parë. Dhe e them, nuk do të merrem më me Lulzim Bashën për të kryer përgjigje, se në këto moment krize ne kemi vendosur të merremi me armikun që është koronavirusi, ndërsa ata që kanë vendosur të merren me mullin të erë.